Shkotëm në Shkup, kopshtin zoologjik. O, kur shkotëm në Shkup, kopshtin zoologjik, hinëm mi pa kafshët e egra, edhe pi kshyrmi kafshët e egra, tu shetitu, asi mrrinëm edhe te majmuni. Kur mrrinëm te majmuni aty, pi shoh njerëz, dikush pi jep banane, dikush pi jep çokollada, dikush pi jep sheqera. Edhe kështu që unë fukara, s'kisha kurgjo çka mi dhonë. Tu kqyr e pash një letër në tokë. Edhe morra atë letrën, e pshtilla fort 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 fort. E shtina një gurin në atë letrën. Edhe kur e shtina një guri, e u avita te majmuni, e pja majmunit. Majmuni njëherë u gëzue, e mur letrën, edhe dul qatje, pe kqyr letrën, pe kqyr dikur e zonë, vërt, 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 te qel letrën. Kur e qeli, kur e pa, kurgja n'ta, guri. Mirëpo çka boni majmuni, pi inati që i dhash letër, tjetëm ka pshorë. Crrrr! Qoll më boni. Gjinja kanë të shkep të kesh. Tani, tani gjinja ma bajshin, hallajle, me na kallzu qysh t'ka pshorr majmuni. Po qysh t'ka pshorr, thash në pshorr ja vlla se fukarajnë e pshorr se cëlle, se s'ka kurgja pi fukaras, edhe ai e mur të kujtu që sheqer një herë u gëzue, masanej kur e pa që guri ka në ta, ma foti, cërr, shorrën si treu, të më bon një lloç, kështu edhe shkoi majmuni.